Kush është Adem Jashari? Mi dissocio, grazie. Arroja. Arroja. Mas pare e pa thënë. Më marrë vin bën trofimet. Arroje. Ciao Lorenzo. Oh, ragazzi. Kush është të vetë be ty? Klod, hajde ikum. Hajde. Hajde për kapë se veç prej natit. Energjia tepër negative. A on y va, vas-y, vas-y, on y va, on y va. On y va, au revoir. Au revoir. Bye. Joyeux. Edhe mu zjell e shumë. Bën lazanjare. Bye bye. Lazanjare. Moj gocë, a ke kështu? Ditë kam ca kam unë, ditë kam. Bye. Are tung. Hajde hopa. Bye tung tung. Edhe ti? Oh, oh, po na rrëzën. Oh, oh, tën! Qa qesh bëni, po do vëmendje prej kësaj situate? E vetë që aso ki këtë jakën këtu, ala në zbritje, so i ki këto, reta, po vëlla bash butik i kom bo. E vetë që për këmuca, për ato ren. Si butik më e ka bo, qërë? S'ko. Butik më ri? Si kam do të shumë. Ty shkurt aty për në teshat? Unë i kom krejt, mu ishtë një kesi me shminka, shirë, ku do për vetla, do të sisane, një kapush, edhe jakën, e që të fundit mes mi kam pru, që më kon atje të veni. Që të zmërë. Ciu, ciu, harabel, kam ca buk, kam ca mel. Qe? Ashi, bëj mua bet. E ke mësu trupin me najtë që se ti. Ua, për zote, nuk rri do të rryshe. Në unë shumë i pëlqej këtu. Qysh ta yth. Ta yth, ha. Shumë është raketaçke. Ringi Shpilski. I kukat apo të pushtojnë? Mashallah. Qa është atë tre teta, Ibra? Te, te, tet. Apo? Po dhe tre teqa po dhe. Tre teta, Ibra. Tre teta. Te, te, Po dy te. qysh tre teta se kuptova direkt. A di Tre se- teta. Po. Ë, në numrat e engjujve është numër fati që i bjen që je në rrugën e drejtë, thjesht të vazhdo. E ke parë gjëkundi? Po, po dhe si fëmijë gjithmonë numrin 8 e kum pas preferuar. Pa, okej. Edhe instinktivisht kudo që jam shku e kum pas gjithë numrin 8. Pa. Edhe mua më ndodhi një muaj gjysmë përpara se të vija këtu. Shikoja gjithmonë i kapja numrat e njëjtë, po më iku mendja. S'kishte mundësi dhe i kisha lënë kështu 12 orësh. Dhe nga që ishte 12 orësh telefon, i kapja dhe 3 33, 4 44, 5 55. E ktheva 24 orësh. Të Për mos me telefonin. nxonë, mo. Vetëm që mos ta zija më se mu bë fiksim, ore ça dreqi po ndodh. A theshe po menon dikush për mu. Ja, s'është vetëm ajo. Unë veç ato e di. Ja, janë mesazhe. Edhe unë sa Mesazhe? sa numri. Kur e kap shpesh. Numrat e njëjtë janë mesazhe. Po jo vetëm Po në universi telefon. po përgatit diçka për ty. A keni pa filmin Focus? Fokus? Që po. Si është? Të Will Smithit. Që janë këse hajna profesionist. Me këtë pra, Margaret Robbie. Po, Po, e kam parë. me atë bjondinën me sy Bra, të pa, kaltër. pa, pa. Për ndryshe ajo është femna më e bukur që Edhe mendoj unë unë ashtu që ekziston them. në Super glob. yll është, Super yll. Që njëna i kanë që duket që ashtu të lutem më thirr. A çaj ka ti pyeti femnën si të pëlqen. Okej. Me kone bardhë, Se mu kjo sytë e tjetra. kaltër. Më duket shumë e bukur. Bjondina të Benita, qa ngjyri ke syt? Edhe më pëlqen bjondina. Ka. A moj ajo si ka të kaltër, ti ka të gjelbërt. Lente, po, e zgjidh. Ashtu edhe Scarlett Johansson. E, që kesh tu kallzu për punën e filmit. A e ke pa ajo pjesa kur Une e tham. hin bast me njonin të e këshyr një lojë futbolli kësi amerikan? Edhe Kish pas logjik, kish ashtu lojën. Po dhe, po Ose më në ta më pyetjen lell. tonë. E është tripi i numrave, edhe thot O zot, të betojmë njerëz që s'kan guxim nuk më pëlqejnë hiç. Po ti mund se në mështi me fole. Jo. Qa me thonë dikush është i bukur, o zot na ruaj. Po dhe më është me thonë, Beni. Realisht. Si thot maestra? Labinote. Ha? Për